shkarë e me shumë vite karierë të sukseshme, I dashur për të gjithë ne, për të gjithë moshat. Me këngët e tij ka fituar zemrat e spektatorit shqiptar, por jo vetëm shqiptar, por edhe në mbar botë. Nuk dua ta prezantoj më shumë fjalë se sa ti nuk I pëlqen, vetëse sonte ishte e pamundur që të mbidhesh të gjithë pa prezencën e tij. Të prezantoj një fëmijë të madh, Bujar Qamili. Në brama, mirë se erdhe, dhe kënaqësi të kemi të ftuar në Hite Verore 2018. Në brama, në brama të zgjidhur. Sukses të gjithë, se sa merë që të bërë në përket e bukur. Një duar të rëgjitë. Së të gjithë korrekte mi dhe djehem si që në shtëmija, që jam në mesin në mërë. I përshdes dhe juroj që këtë verë të kemë dasma sa më shumë. Një përshdimi të edhe shumë të atë të cilin ne dhe gjithë e dukë shumë, e dukë fortë, kemi në respekt për gëzimë rëmëshë. Sepse është e një që e nga në gjithë mund në rastë të gjithë. Do të përshtesë me dy kamë të cilët televizioni Blue Sky nuk I ka të regjistrume nga një. Në së kërë. Mirë. Dhe konkretisht në mos gaboj kemi këngën me titull Gold Bath Kote, e cila për mua personalisht është këngë bëgjar e bukur, e vlerësoj shumë, dhe këngën me titull Mi dhe Flak Mali Ti, apo ja? Can I ask for you? I'll have theirs.